Kup? Po një kërkuj të salam. Po me sugjuk. Pa, pa, nuk është sugjuk i Gjakovës, për vrejet. Jo. Por, i mirë. Hajtë ta provojmë. Hajtë, hajtë, hajtë. Përgjit që t'i pakun po ha. Për me morinë, jo me sushte, mo, ku? E me buka pa buk. Jo, jo, nuk e pres. A e ti që une a veri sa në bumbashat e kina hongër, në familjë moderne. Sa zotin. Nuk ka ndodhë. Kënë hongër një erë të një të vëtë. Do aktor rezistoj që të shenë si hajmë nga produktet. Falim dirë. Kishën mu të shenë me e tupi së përzorë. Une a veri që a kina, do me thonë, që atyre kina marë shëqerën në a veri. Për zotin. Të e majtë seriali të hajmë produkte. 32 vëtë zime i kënë hongër. Në 32 dubla. Atë kujtojë 32 dubla. Më jam shumë krytë, qaj që i thehet e hanë vonë. Haje stop edhe njerë, danë. Haje stop edhe njerë, veç kërë njini trenin në rëta. Një tensioni 240 me 160. Në isa, atë rëkohë lecë, kërë thipë sëndimin e shpet me qeveshin. Familja më dherën po. Po, po mirë më njëherë. E a në njoftë, a keni lujtë në aerojtë bashkë në aherë para familjes më dherën, a për rritë parë bashkë keni lujtë? Shokë që nga okupimi. Se do do nga ukonë në lagje ku është Haveri, Haveri që aty. Edhe ma ndi u ardhë në këtërim, edhe në nga mdhejt shokë, kështë njënë këna pasë për bashket, ma ndi kë një pas dite... Profesor, jam talent se e ma i bashkë. Ta përshkojnë në mundën, se unë kupimi u bo ma i vrashtë, ma i fështirë, me familja. Kështë pare ma shumë. Kështë pare ma shumë ljumë. Në do në atëpuj merë shumë 2 marka, 3 marka, në shfaqe, profesor, jam talent se e ma i bashkë me Haverin. Bili, u duke ukonë dileri të dinarve, se ukonë një periudhë me bo, mes mi bo, marka. Biletave marka. Kupçin. Bike nëse ki fati marë 20 marka, bike 80 cent. Rike dileri aty të bileta. Mi thy. Mi thy më njëre. Mi marë, po për zotin marka. Por, ma ndej, mas, profesor, jam talentë se jo ma i, a keni pas në erot tjetër? Unë jam shkun lëndë. Jo, ndër edhe... Rike shkun lëndë, ka lëbu për pavarësin që eksojnë. Pavarësin që sot eksojnë të gjithë. Të tjere të dhe na e krejt. Ma ndej, u këthy, ma ndej, u rita kumë të familja moderne. Ky shkon në peshkem, unë ka herë të shkoj, po ky shkon vëllai në peshkem, i bën peshqit e mirë, më vë më shku ka herë kënaqë. A tirë me hongër? Po qysh. Unë ky din me hongër gurman, edhe unë jam gurman, po tash është një mosh specifike që na ka thënë doktori Muni, po jo miraçet shumë si përpara. Ma but. Ne pas kujdes, do të me pas kujdes. Tash i vetmi sent çka nuk guxon me na thon mu edhe Armundit, ku shkoj me ra me flajt gjumin e ëmbël. Për shkak se jena të... Niveli shëqerit është i lartë. Mirë, pjesën tjetër të aktorve, apo takoheni? O, takumi, takumi. Po e mdarka. Kjem darka, kjem ne e njerë në 2-3... Kjerë në fundu takum për vitri. Kjeme një emision, u takum. Disa erë imi taku edhe në këtë vendin, nuk është restoran, për dush me marë rushimin me veti. A, që bojnë me zgarë, kështu që shkojnë. E ka zgarën njashtë, me rushimin me veti, se cila tavolinë, dukun që është të... E kem pas një ritëm që e majshim, po tash edhe për angazhime, dhe masë e cili për ka... Edhe natyra punës është ashtu të lidhin projektën, thaj, rita kohësh, e kemi majtë, këtë gjatë, e kemi majtë. A keni një grupë qëtë me familje moderne, a keni të mërtu me familje moderne? Po, që kështë? E majnë, bile aty, gëzohëm kur të në lejmëronë që po organizojmë dishka. Familja moderne, 17-in, pas këtë shkru për herë të fundit, ja keni uru me siguri pavarësina, me 17 shkurt pas të shkru. Nuk ka nevoj mi letëzua, tu se për të kam ka mjerë, ku më dishka. Aja, grupë të jetër është. Edhe, mandej, na kemi qenë me të vërtetë, eksperienca është shumë e bukur, është, e këmë thonë, e rrithëm 100 nërë, ka qenë familja jo në dytë, se 9 vite me kalu bashkë, është shumë, kjo profesion është edhe emocional, mandej, kemi pas lezën që ka qenë një gjyshe magjike, që ka gatu mas mirë, të nga ka pru me hongër, nga punëshim provat në konë mas dite. Oshë familja dytë, po i hupim edhe na, si me i hup familjarë tonë, edhe kjo familje po fillon me i hup antarë të vetë,